Në datën 21 mars, Parlamenti i kthehet normalitetit. Pas 5 muajsh kaos për shkak të deputetëve të rifemëlimit që kërkonin komisionet hetimore dhe prezencë në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, gjithçka është zgjidhur me konsensus nga konferenca e kryetarëve që vendosi miratimin e disa prej kërkesave të opozitës. Ne nuk kemi bër asnjë lloj negociate, asnjë lloj marrëveshje, asnjë lloj pazari për asgjë. Sigurisht do të diskutojmë të gjitha ligjet dhe ato që janë të mirë publikut. Këto janë dokumentet zyrtare të Parlamentit të Shqipërisë që konfirmojnë atë që u arrit në konferencën e kryetarëve. Të mandatojmë Komisionin e Ligjeve për të ngritur një platformë brenda Komisionit të Ligjeve për të krijuar një dialog politik për ligjet që kërkojnë 3/5. Miratimi i Komisionit hetimor për kontratat në shëndetësi, sterilizimit dhe check-upit, të ngrihet Komisioni hetimor lidhur me të dhënat e sistemit TIMS. Ajo çfarë mbetet ende e paqartë është se si do të adresohet çështja e reformës zgjedhore. Janë duke punuar edhe me ekspertët e Odirit, kështu që do shohim produktet, nëse ka konsensus do vazhdojmë, nëse s'ka konsensus. A mendoni që në vitin 2025 do të shkojmë me një ligj të ri elektoral? Shqipëria ka nevojë për garanci të plota për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ka nevojë për një reformë kuptim plot. Ajo shfara në sy pas mbledhjes së konferencës së kryetarëve, ishte dalja së bashku e deputetëve të Partisë Demokratike, si pjesë e grupit të rifemëlimit. Mes tyre u shqua edhe kryetarja e Komisionit Parlamentar të Integrimit, Jurita Tabaku. Për Radio Televizionin Shqiptar, Sonila Agostini, Tiranë.